Gati. Ja me ndonë se Zotirama është kryetari i së Kosovës. Unë nuk mendoj që kryeministri i Shqipërisë është kryetari i Kosovës, por unë mendoj që ai ka zgjedhur për miq e pashkumtor në Kosovë njerëz të papërshtatshëm, të cilët përfitojnë për vete dhe nuk e kanë fokus asë interesin të tonë dhe asë shkeshën të tonë. Dhe të që farë dozë në takimi e Pasë në video është një ndërmjërë të më të rrërë në Kosovë, për shkatë gjurjeve që ti me shukin e shërgjimit të sekret të kresa, i cili i ka formuar edhe tigra të alkonit, edhe shkorpionit, edhe greta të kyqe, tri formacione Tam keqe që kanë bërë masakra në Kroaci, Bosnë dhe Kosovë, dhe këtë person të ketë takë shumë dikit, nuk ka shumë dhe më ndryshe, përveç se vazhdojnë në shtetë në Serbisë ta të qëndroj për. Këtë ndryshme të vitit njështë me vendosin e të nësatë. A lega avu? Ta mashtë të vitit e vetë? Gjendë të sotra ishtë për të usi vendë. Gjithë kemi shumë. Unë besoj që edhe në Republikën e Kosovës, edhe në Shqipëri, ka hanë më njerë më cilësor, më të përgatitur, më të ditur dhe më praktikues që ta jenë në kuqë të jenë në kuqë të politikës jashtë. Gjithëmëti, si ka në dojë takimi në ndrëmë, me të dëmijë të Vrejama, të një të Tremushka, të një të këtëpun të Shqipëtim Kaci, por dhe kemë të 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 takimet konjunkturale nuk të mund të nëjnë krisin shumë shpresat për të mirën e përgjithshme. Mendoj që edhe në Kosovë edhe në Shqipëri duhet të fillojnë të mendojnë dhe të përgatitemi për një pranverë shqiptare, me qenë se në kushtet kur ekonomikisht ju nuk dobët dhe ushtrit i tiri të përkuaj se inexistente, e ndodhe me një kryqë edhe kohorë, edhe hapsinore, edhe si Balkan, edhe në vitin 2019, është e dëmës dëshë që popullit shqiptarë të rishë pashët dhe të demokratizojë vetët në mëzrojtje të detyres të ti shqiptarë për shqiptarë dhe të interesit të ti shtetërë të rishë pashët. Ka që përrua që të esë në zëndana për shumë të në njësë politike. Në të vëndë që ime i të gjithë që të kështë të të të? Protestat studentore kanë filluar në vitin e kaluar dhe unë jam këtu me shumë vënës. Protestat studentore në Shqipëri në këtë dimër i cili nuk përkallën janë në gjarja më e bukur shëqërore dhe zhvillimi mautin këtë politikë në shumë vitet e fundit. Zotë Kuti, a do të dali shqiptarë, do të dali në shqiptarë kundër marveshës Faqi Buqit që përsa i përket ndarës e Kosovës? Edhe kjo nësë është gjithmonë edhe nëse nërkëntarët zgjedhin që të mbështesin të marveshë, shqiptarët do të kjenë kundër sa marveshë? Ne themi, po bashkimit me Shqipëri, jo pazareve me Serbinë. Bashkimi Kosovës me Shqipërinë duhet në rrisë, e jo të nga fragmentizoj, të nga coptoj, të nga ndoj, të nga zbogoj. Duan të ndotin fjallin bashkim, duke e sajuar skemën, si pas së cilës, për të bashkuar me Shqiprin, duhet të japim tokë Serbisë. Ne themi jo, ne nuk i kemi asgjë borë Serbisë.